Miroma, dhe mirë se ardhe të ruar Sonja Zotri, vëzën e motra. Këtu është jashtëzakonisht nata fundit e bukur tradicionale e vitit ri organizohet për çdo vjet. Sofra Shkodrane, mirë se keni ardhë. Gëzuar, gëzuar dhe mirë se keni ardhë. Ta mërbendja se në mbotë zemër malë që i ri mire, me gjithë se e kalumë, si e kalumë, apo jo, Ketlin. Kja vjetë ka shku i fje pak rryshen, si e shiu me vreshen, me gjithë të e kalume. Mësë bëni marak, se kja vjetë që pëhin, o do të hap krap edhe qefull, e së hap ma kur një gjuca. Ishte vit i fështirë, në fakt, ishte vit jo për të realizu në oshta projektet që kishim, po ishte vit për të majtë fort gjanat që kena. Mjeshtër? Këtë drejt, asë vërdet, na kena arë absolutisht me mbubëgjizim mrekulushem. Edhe më shifë mu, atin se kam krahin, ma ban krahi i fort. Gëzuar, pra! Jo, po sa kush me mramaj për nështë, dhe ka të A kishet fort, atë dhimë ti, atë brava? Po mbrave, vaksinen, mi kam ban vaksinen. Ki ba vaksine? Po një atë poshtë e shkallan priti Gjelali. Ta mërbene, tanë kanë ba vaksinen. Dikush ka një, dikush ka dyje. Bile thonë se akim duhet që ka shku në rëshe, ka ba tretën. Vaksinën e tretë agimi. Tjera agimi se në kjojnë, agim do që i falendes. Ta marrë shatë njësën, kjo mrami e sënde, ashtë e mobilizu me mirë në nënkujdesin e shoqërisë kulturore artistike Jehona Shkodrës me president Gjelal Halilin. Festohet tradicionalisht për 20 vite, dhe duhet një duar trukitje, sepse 20 vite tjetra dit nuk ndodhë shpesh. Sofra Shkodrane! Ashtë e natyrshë që në kanë një mundhe njësa sponsor, të cilë në me shumë të shamirësina e në afru, për ma parë me thanë, janë general sponsor, general, Gega Oil, që me naftën e me benzina i knasë shpirtin motorrë dhe të makinave. Faleminderit, Gega Oil! Golden Palace, e cila nuk në e di barë, për në ofru mendimin e ti. Natërlisht edhe Fuji Film dhe klubi i futbolit Vlasnia, e cila i shoha për në delo dhe kampion. Falenderë shumë për i tyre. Sonte kemi dhe mundësin dhe dashamirësin të kemi plot këngëtar, humorista, se Shkodra pa humor, pa valle, pa kang, nuk ka Shkodër. Apo jo? Mjeshtri Mall Besnik Qinari. Mjeshtri Mallet Dron e Gjaj. Artistat, humorist, Gac Kodina, Qazin, Qela. Oh, the one and only, Mjeshtri Mall Zev Deda. Pran mejet këtu, një motatore shkeqyshe, një artiste e mërkushme, Ketlin Pjalmi. Kemi kaktarë të mrekullushëm që të pinë sante e do të nëktasin më zanin e ty tanë kohën do të këndojnë e do të parashitin për e jush ashtë bukur sa s'ka në të sofer shkotane e do të abajnë të këndshme Bujar Shamili Mjeshtri i Madhë, Mukanes Sanga Mjeshtri i Madhë, Akim Mola, Laurian Ejli, Ben Kocaj, Eduard Jubani, Etnan Bala, Arjeta Kelej, Gzim Sala dhe Bia Gzona Sala nga Ulqini dhe Suat Shaptava nga Ulqini Përzri. Ju urojmë të gjithë sa keni artu, ta kalemi natë gëzuar, jepni, merri godat, përshëndetëm i një tjetin edhe ta fillojmë sparit me kantarën e mrekullueshme Mjeshtër e Madhe Mukanes Sanga. Si fluturë, si fluturë.
që të nderuar spektatorë, e natyrisht edhe telespektatorë, sonde në mramje pa bashkë shumë e gëzushme. Po më vjen kaq mirë se jeni dhe shkaq bukur, jeni tan entuziast, me thonë me nga se kena rrisë sukseset blaja. Po s'ka gjanë, kalej kja vetë, e thash edhe herë, i shala vjeni vitë maj fortë, e do të hamë qefull e kap, e kur mos kena me hangër gjunca. Me gjithë të na këtu në ndërën me pjesmarën, edhe humoristat tjere, atës si zakoni ka shqiptari,
e sidomos Shkodrani. Në festat tona marrin pjesë edhe Bejtaxhit. Këtu kemi edhe Bejtaxhit e Shkodrës me kry Bujar Zolarin. Por na po vazhdojmë me këngëtar tjetër të mrekullueshëm, pjesëmarrës i mrekullueshëm këngës tonë popullore, Ben Koçaj. Atë mirë mbrëmje nxitve. Ju urojë gjithë miqtë të gëzuar vitin e ri. Qoftë vit i mbar për ju gjithë. Gëzuar në lirë. Hajde vatra. O bülbül o i bukur ismen dhe çakin dimër sesin këndon. Aman aman o bülbül o i bukur ismen dhe çakin dimër sesin këndon. Gjitha shënorve shnoqë jam u zemre. Aman i qa u deri tim se i mundo. Gjitha shinorve shnoqja u zemren. Aman i qa u derdim se i mundo. Hajde këzuarve, hajde shkëtër note. Bül, bül si tije. Prek ti timni jam rrethu. Aman, aman, me ka pas bül, bül si tije. Prek ti timni jam rrethu. Zemra ime mush dashinije. Aman, prek pran veren me i lullëzu. Zemra ime mushë në shenije. Jamon prej pranë vire me i lullëzu. Hajde me lullë. Si tu sempre ñai, jamás
këta përse gjall Ku shkina si bora shkall Dhe gëni s'fole një fjall Ku shmatin halin se kam Se u doza përse gjall Ku shkina si bora shkall Dhe gëni s'fole një fjall Falemderit Ajde Prizreni Falemderit zilde, ju zoti Solje veçur, se s'ma flet një fjallë Edhe duke ardhi më lule, balu këtë një barë Faset ku si mollë më lule, vetu dhe si arë Për shtatile bukur më lule, sum jam pamera Faset ku si mollë më lule, vetu dhe si arë Për shtatile bukur më lule, sum jam pamera Edhe duke qesh më lule, na mush me dashti Faset ku si mollë më lule, vetu dhe si janë Për shtatile bukur më lule, sum jam pamera Faset ku si mollë më lule, vetu dhe si janë Për shtatile bukur më lule, sum jam pamera Denise Ale Trboja Pasit ku si moj, moj lule Vetu dhe si janë Për shtatine bukur, moj lule Sum jam pamera Faset ku si mollë, moj lule, vetu dhe si janë Për shtatile bukur, moj lule, sum jam pamera Ju falemderit, e gëzuar gjithve, falemderit, falemderit Ha! A ku je mërë, kur je? Ku je mërë, si s'kom po ko herë, mërë, s'kom po ko herë, ku je? S'ke po, s'kom më po Je ke një shtetit, e? Pa ja shtetit ma E, ku je gen bro? Nuk kam ken këto Ku je gen bro, he, ja shtetit ku? A, që fa ja shtetit ma Ku bro, he? O, kam ken në burg Në ku? Në burg O, që a bon e mërë thoshin këra që hinë në burg Që kam bon? Ti jetin së nga unë nam katonar Po, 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 kur hëtë mo? Jetaj me një atë lop Po Nuk kisha ushim për lopen Po, dhe më nej Kur ja posh ati i kom shiot Më dharin plot me kasht Thash po ja vjalli Ku i mor ati? Edhe shkova Me karoc, natën Tja vola volorin Tak, e gjova të shvija Me karoc Ja vola volorin Thash se po më dënojnë Kur dy dit nuk më bani zma kërkush Ditën e tret më thrasin në gjikat Ja ke vjall than Kashten këjshis Pranaj Për ardhe, hajde me të futë në gjyqë me të denu. Edhe më futë në gjyqë, tha që se kam vjallë maron, se kam vjallë unë. E ti ke vjallë se më qitën në kamerë. Në kamerë, që asë një njëri. Në kamerë, marë, dollan televizorë, marë, sa i mirë kësha dollë, marë. A ti kësha dollë i mirë unë, po, ma se ne i dollë a buriket se më rasën 8 vjetë burgë. 8 vjetë burgë për i mullorë kështë? 8 vjetë burgë për një mullorë kështë. I hangra Tash burg kam balë unë Qa ke ponti ma? Nuk kam balë Ashtë shumë qa ke moti Unë i muj, gati i muj, gati i muj bëna I muj burg? Po, gati i muj Pa qa bëne ti? U s'bëna që jam, për theva i bank Morët të në paret Theve banken? Po Morët të në paret Po Edhe t'kapër e t'rasin burgën? Ja M'hinin qef e theva banken e dytë Njatë të banka dytë, njatë m'kapën T'kapën? Po Edhe të denunen veç dëmuj i burg? I muj, mërë. I muj? I muj i burg. Bo.
Pa kjo është përmër, pa kjo nuk ka drejtë simër, pa kjo është... Simërve ty kanë denu vetëm për ke vjallë dy bonka, morë dy bonka, edhe denuaj në veshim ujë, e mu për i mullar kështë, më kanë denu 8 vjetë, si ka mundësi? Ka mundësi, ka. Se? Sa i gjyqtori jetë, s'ka mujtë me hongër kështën, nërso a i gjyqtori jetë, porët mi ka rrutë të na. Nën! Hajde ma i të pasë, nëna, u rëpatushi nënë zvetë, rëpatushi nënë zvetë. Dërme të dhani lajmë të gëzumë. He, ma i nënë, lajmë të gëzumë, he. Gëzumë fërtë. He shpirtë. Jam për ju. O, lumia, nënë lumia. Pasha zotën kam kujtu se të pëmetë mërenë me tonë këtë kry, ma i nënë thoshë se për të mërë kush për zotën. Jam nënë morën, për më kanë morë me i kushtë. Ajo vajza. Afar vajzët, ma i nënë, afar vajzët. Vajzë e mija është, ma i nënë, për ajo vajza të tratat ka i kushtë. Kushtë, për qëfar kushtit, ma i nënë? Kushtë duhet me mni mu edhe i thije ti, se nërëshe nuk mëra ja mu. Që dush ti, ma i pas, nënë, veç ti me mu feju e me mu martu. Nënë, a banë gjithë shka për ty. A banë gjithë shka për mu? Pa, ma i nënë. A jam ka thonë, unë të martu, pa? Vetem në qoftë se ajo nëna e jute, që e ko emnin shpres, e në rën emnin. Rritë e zotë, pa emen modë bukur se shpres, për që dëna jam e nënë, emni shpres ja, a i bukur shumë? Nuk i pëlqen, bro, që me bon, nuk i pëlqen emni shpres, nuk i pëlqen. Ajo thotë, me janë rëshu emnin, mas me janë thonë shpres, pa me i thonë, ose shkurt, ose sose. Po pëse me i nënë kështu? Se thotë, unë du me jetu vetëm në dy boshk me ete dhe ty me të njësë. Me të njësë ty si vjeherë. Për në i thotë, të shpresa thotë dhe se funit, në remnin shpres me hek, shpresa dhe se funit, shpres nuk ka. Pa për hotër tamë, pa me i nënë, pa kja pukuroshja, se pas ke zgjau të aman vojzë për smorë. E si e kua emnin nënë? E kua emnin e rabije. A mirë, bëdhe e këzoftë, sa unë pa ta thras ruspije. Po qëzë, hajde ma njerë. Hajde këtë. Gjo, a jetë u morë me tekst e kongë shprepa jo? Tekst e kongë, si shkruj unë, nuk shkruj në skush. Se kam hëllë me mboj tekst kongët. Tekst kongët, dëkërt, po, atën, ty gësë nuk e di se e kongëtor ti. Jo, jo, nuk e kam përvedi, me mboj tekst kongët për gjyshin tim. Për gjyshin tanë? Për gjyshin, po. Pa në gjo, se për kongët duhet me qitë për trime, për burra që kanë bo burnina, që kanë bo trimnina, që... Që gjyshi e që ka bojnë? Njën, shtu ko kënë mërë trim, gjyshi jem ko kënë trim mërë. Që ka bojnë? Kur hini Italia, i ka vroja 10-15 italian. Iku Italia, hini Gjermania, i ka vroja 10-15 German. Bravo, bravo. Nëllë i balista e kështë të armisjet, që s'ka bojnë mërë? Ka vro. Që s'ka bojnë, kënë trim fërt. E me i toka me jabon tekstin. E me jabon tekst bëkur veqe. Jabaj tekstin shumë të bëkur, t'jabaj vetë tekstin. Nikja, e so lek mërë për shemë. Të ashtu i unë baj pazar si mas njerëzve që ka vërar. Ti vetë po thu se pas ka vërar shumë, për nej pare duhen shumë një 3.000 euro një paqë. Mas mërë burë. Qa ka me si eshte më, atën me i bëva tekstin. Po qazim, a mund është me mja bëva i tekst 20.000 lekë. Pse 20.000 lek? Me i thënë drejtën e s'ka vëra kërkend mërë burë. Po pse dhe me e bërë tekstin? Po ti me shqit borë dhe me shqit mëngë. Ajde, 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 ajde. A më gërë e veshtë ose më gërë e veshtë? He. A më gërë e veshtë se jam feju? A dhe ti? Pa dhe unë feju. Pas ka ke ndita feje, sa me sëtë. A, jam feju, jam feju. Pa, a ke morë for vojzët, ha? Po ti morë vojzët mire, vojzët dorsët. Njaja ma që më ke patar 2-3 ditë me te. Po shme, njaja bjondja? Po njaja bjondja. Më vjen keq për, më falë se po ta thame, pa nuk ka vojzë për ty. Që më isha vojzë për mu? Ja, ja, nuk ashtë për ty. Oja është e dashtën, është e respektushme, ati sa më dënë mu mërë, ati mërë se, aja desmas me jetë. Ja, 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 më vjen keq me ta thonë, pa nuk ashtë vojzë për ty, pa të thamë. Po pëse më i nuk ka vojzë për mu? Pa ti, ja pra se e kam po, aja shkën me ideal tjetër mërë burit dhaut. Aja shkën me ideal tjetër? Pa, e kam po. E ke nga të rrume?
Qyre. E ke nga tru. Aja nuk shkon. E kam pa me ta dysyr dhe e kam pa tu puth bile me ideal tjetër. E ke pa tu puth me ideal tjetër? Po, me ta sy po. Mirë tash. Me mush mendin mu. Edhe me ken sa më vërtet, a di ç'i ke pa ti, ç'a ka pas veshur? Ja për sy të balli ta di ç'i e kam pa un ka ken krejt lakuriç. Të nëruar mutra vëzën, mirë ka ardhë dhe të shë. Kam dëshirë të ju prezentoj edhe njëri shumë interesant artë. Në veshë të investitet tona të bukra, të parashitjes të vajzave dhe nusëve tona, kemi edhe Holta Ramadanin. Ja uroj mirë se ardhën e falender shumë brios. Po e la mogësh, për me përshtet mirë, po e la vjen edhe Adnan Bala, dhe masti, po atjetër edhe Eduard Jubani. Mi mrava në gjithë. Hold on.
doren e, doren edhe gishtine. Oh, oh, që ma këpu të moj shpirtine. Da që po me duj, dhe da që mos me duj, e jam i jam bandji në me amen e ty. Oh, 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 oh. I sa me bëhet një muj. Vetëm ty moj mëgën e gen. Hajde tush
bashkërin ti mas me le. Zemra jeme po kërkon, moj nuk do tjera gën, vetëm ty moj mone gën. Falem dhe gjithve, gëzuar gjithve, juroj një vitën barë dhe të rumëtur. Falem dhe shumë. E tani, këtun të karige, pak prej shtetit e shumë më ligë, ja ba trupi via via, se i kale dhe pandemia, i të vjene nami Bani, i kjo është pra Eduard Jobani. Falemderës, falemderës. Bemrama gjithve dhe gëzuar vitin e ri. Që ka shkodrë me dhe sat bukur janë. Karaj fila që ka shkodrë me dhe sat bukur janë. Gangët mlaja, gangët vogla, vedë mushin dy njën, aman, aman. Gangët mlaja, gangët voga, per mushin dynja. Grano filja lype hi, vete të parë me qilë. Grano filja lype hi, vete të parë me qilë. Gjeth t'i dalin fije fi, vete sa e të mirë, aman, aman. Gjeth t'i dalin fije, vetët sa erë të mirë. Liqeni shkodrës e një të lunëra. Liqeni shkodrës e një të lunëra. E një të lunëra me bukrat vasha jetën të gëzorë. E nit lunron me dukrat vasha jetën të gëzor. Dhe barta tume sa bukuri, mi këto valqeta e nit lunron. E nit lunron me bukrat vasha jetën të gëzon. E nit lunron me bukrat vasha jetën të gëzon. Vajta kalova gjithë Italinë, asku nuk gjeta si Shqipërinë. Vajta kalova gjithë Italinë, asku nuk gjeta si Shqipërinë. Dy manu shashe në dorë time, jas gjata njërën shqiptare sime. Dy manu shashe në dorë time, jas gjata njërën shqiptare sime. Ajt, ajt.
kalova gjithë Shqipërinë, as ku nuk gjeta si Shkodrën time. Vajta kalova gjithë Shqipërinë, as ku nuk gjeta si Shkodrën time. Ty manushashe në dorën time, jas gjata një Shkodranë sime. Ty manushashe në dorën time, jas gjata një Shkodranë sime. Moje bukura more, si të lashe më së pash, si të lash, si të lash, si të lashe më së pash, si të lash, si të lash, si të lashe më së pash. Aty kam dhe Zotin aty kam, aty kam, aty kam dhe tim vla. Gjithë mbuluar, gjithë mbuluar, gjithë mbuluar në një dhe. Moje bukura more, si të lash e mës të pash. Elul, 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 t'jama sa mas. E ndalupa, e ndalupa, e ndalupa, kështë të vërdet, se zemra ime, se zemra ime, se zemra ime jet i vet. E lulle lulle, e lulle lulle, e lulle lulle, t'ja masa masa. E ndalupa, e ndalupa, e ndalupa, kështë të vërtet. Se zemra ime, se zemra ime, se zemra ime jet i vet. Elulalul, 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 t'ja masa masa. Se un për ty, se un për ty, se un për ty, e ndalu pas, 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 e shte vërte. Se zemra ime, se zemra ime, se zemra ime jeti vet. Elulalul, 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 t'ja masa masa. Se un për ty, se un për ty, se un për ty, e ndalu pas, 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 e shte vërtet. Se zemraj, se zemraj me, se zemraj me jeti vetë. Ju falem nërës, falem nërës. Bravo, Njën Gjilbani! Falem nërës, Njën Gjilbani! O, shua tipi të kjo duar! On që kam, jam shki, edhe kur kam feju, kur kam martu, edhe, jo bas kam as feju, as me një tuk e kem, pa kam një gju, kum shkej kjo fmi. Hale, bajt! O, sa e mje, se je, a e mje. A të zana vada, jam kënasat natë me te, më gati ftu kura martu, ka thonë kam një kostum, kam edhe i bastu, kam ftu, 150 vetë ka ftu, ka hangër mëllë ftu, se mërë zove, hajë më shpi, e shpi, aaa,
Ku i ka kja ma, e s'ty as mund s'm ka kja i këfmi. Qa këfmi mërë, pa ti ke marrë fmi në huj mërë i djetë. Sa sa fmi, ujtës, Lënë e marrë, ku i ja ke marrë fmi në mërë të rosë. Po në s'kena vajzë me në kena djallë, ma e harra. Pa s'kena djallë mërë të rosë pika, s'kena djallë. Pa pra, kena vajzë, po nuk e kena kështë vogën e kena motë mëve. Pa s'kena as vajzë mërë kuku për mu. S'kena fmi në dy? Ty të rafë të pika, ka që fërë të ke pisat? Shatë mi, mi të mërë se më shmenë, më i bërë. Më qëllë me, Kjo sa kërgumë, U të rafë të pika. Edhe, prafë kë me shishe. O idiot, ma ke mu shpinë me shishe bosh atë. Ti ke ke morë, maj. Kusht kërë në shpinë ty, maj. Si mërë kush më gërë shpit? E pas kërë kush ka ashtë ajma që të ka përru ty të ka mu shpit me shishe boshe, se unë gjithmonë mi shishe plote. Oh, kuku për mu, kuku për mu, që më koha gjithë, mu që më koha gjithë. O, zëti madhe, që më koha gjithë. Shokimë, ka dollë mërë mësi bjerë në qofë kuj, me keke, me keke. Aja ku shia, dje, që ku ardhere, aja ku shia. Sa e të në pizirën a për betore, dhe të me në lanë më abet. O idiot, pa ja t'u lo gjoma të mërë idiot, dhe ko, ku, ku për mu. Ja mërë, ja për të. Ja mërë, ja për të. Zoj, dokumentat. Patentën lene qërkuimit edhe 10.000 lek gjopë keni një tesh. Se? Sepse ke nalu makinen në vend që s'lijot parkingu asë pak. Ja, më falë zoti policë, po unë jam në regull e kam parku të aman edhe kam parku bukur bile. Këtë, këtë, shive, shive e tabelin, nalim parkingut, 10.000 lek gjopë keni, zoj. A po më falë kësoj rolë se kam 16 vjetë makin, as një gjopë nuk e kam, të lutem shumë, më falë kësoj rolë, mësë pa me gjopët, por shatë keqë. Qa kjeti? Mirë, se po të fali, mirë. Më falë. Veshme një kusht. Qëfar kushti dushti, qatë dushti? Qatë dhe mune, he? Qatë dushti, veshme një gjopë. Nuk më të avell dhe mi lekshin gjopë, veshme një kusht. Si të shkosh me anë, e ke me puth vjarën. Ke ka me puth? Vjarën, dy faqet. So ishte gjoba? 10.000 lek. 100.000 lek ven gjobe, unë vjarën nuk e puthi. Ashtu e? Shkove më i ti, miku gruja. Po qëtë, shko ma zveshit e thuja, hajde prep, këtu në sovër shkodrane, se për bëhet nami. Ishava pa marri me bire. Hajde më eja, se për këtu në agimova. Ka dhe nami ty gjithë ko, bushat shkodër luf e në puk, kur kam ken bejta të uba, ti kera maces me luk. E ke pas faqet kujtë si pizza, një qatë të të kyshok, pikat vrapit ka ikë mica, ka kujtu se e maqok. Oh.
Me këtë kong do t'i përshës të gjithve pa përjashtim që mërnin pjesë në sofrën e Shkodrës, si që do t'ketë sofrë më të bukës e jona. Kja është konga të malit biknoja që nuk mund të ri pa për me. I e të bojnë mërë ty qërpi, ikte
Jo falem ders. Rollen kam shef mi alon beta gjive. Agimola, agimola. Shkon edhe e hakertolla. Në zjavetet tona, kur më lëndën në dasma, në fejesa, e gjithkun ku kena gzim, në humore bëjmë edhe bejtargji. Ju ati që jeni ka fundin, qovë se nuk në nini, të lutëm në jebë një kërë që të përsojmë fjallët e ju. Se dhe zemrat në i qënë pesh, e për gazmen të namin bane, në sofër tonë o për me qesh, lesh përthejnë, Bejta Shkodrane. Unë i tash rallën ju fali, shoni zaju që të prit, gjuj me beta, bujar zurali, si e kalume në këtë vit. Bejta Gjitë Shkodrës. Në bashkë të qefit, e të lezetit, mikrofoni vjen mes nesh, Me i përshëndetje gjithë banketit, fillojnë betat që është njësh. Sofra Shkodrës, mirë se gjitha, të panorama plot shkëlqim, po vazhdojmë të ashtime beta, vesh në afani për në ngacmim. Kua beta, ngacmimi, paj me qefi askuj mes nesh. Këshu ka pa thonë digur mërgimi, se betat janë vetëm e këqesh. Po filloj me ty, Agim, që si king sot mi e vesh, po aty beta s'ka kuptim, po aty s'dina as me qesh. Po... Një dërzani pak ma shmek, e që s'beten plot me mal. Ja kanë blejt këtë kostum për dek, po këtë po është për zën edhe për zgjallë. Po e qoj i thje zonin që të nëgjojnë ata ka funi kur i thu agimit king i bukur ka e ka dhe majmuni pëmë migane shumë e mo shumë kam hëngër ara që ti pëmë përmen dekjen mu i shala shkanë për para unë e mora djalin hopa edhe i të shanez i poqin, rini gadit ju gjujnë me topa, se këtu keni agim doqin. Mirë mrama të zilve pa për jashtim, edhe po tjetë në i labë ose në i tosk, edhe ati i mirë mrama. Unë ardhe i ftum këtu, thjesht për një arsye, sepse i lem edhe i rritu në Shkodër, pa dyshim që Shkodra më kalon edhe atë knajqësit male që s'ma kalon kërkush. Para 11 vjeç u banë edhe unë mjeshtër i madhë. Tri herë mëra ishe mi cerebrale dhe prap jam gjallë, bile kërë më veti mjeku më tha mu si ka mundësi. I thash damartë, i kam prej mirë dite, se anë i kam babën. Gjakun e kam tos, ka shti hol, më ka frikë, s'pat që me mba. Kisha dëshirë me u recitu i poezit ime që mori qmim republike, pleshtit nuk i vjen mërzi, a i ke leshin dëbardh atë zi. A je qen apo njeri? Bile thonë që raca e pleshtit mjeton vetëm prej leshit. Por një plesht kishtë në ju që në Balkan, që fli i mukru, janë shqiptarët në trojet veta që për lesh së dhimë se tjeta. Ajo poezi fitoj qmim republike të kujtu se e kanë bo humoristat e Shkodrës. Jo. Kush ishte kënga e ansamblit Puhës që drejtohej nga Nush Shyti edhe Frok Haxhia?
Yes, si është konë puka dikur, puka jone s'ka pas kultur, s'ka pas mapo, ushqimore, kena në puk një, dy në vitore. Abra. E kem dhe furra me pjek buket, lumë si na që jena në puk. Kem gjimnazin mund bashvenit, që ma në emnin e mizgenit, ki gjimnaz ka 13 klasa, kem fabriken që qaj drasa, edhe unë duket për ju qaj drasa. E mylla dhe pak. E mylla dhe pak. Në këtë kohë, Ministri Kulturës, një profesor i nderuar, Alfred Uçi, e kam këtë keqe unë. Po? Askë kush s'po pinë raki, po i kanë ardhë me dashuri, me festuji të në Shkodër, të kjo sofrat Shkodrane, merë mikrofonin e Shkotin punë tonë. Edhe i tesh ma doqe poqin, një dutukitje për Agim Doqin. Palëmerit. Jena bosin Salahone, jepi pra maj bejta Shkodrane. Ku keni shku? Tal. Akord, heqimi. Apo ja u mladhin së ardhi Agimi. Jo Agimi, Agim Doqi. Po njoj si në kry, i ka ndaj si poqi, sa të latë kretë me flokë kacorell. Hajde pra, bejta juj, letë hinë në tel. Në ka dal, zani mu për bejta, shokë me thojnë nuk gjindet shoqi, unëru bejta Shkodrane me respektu Agim Doqin. Unë e kam emnin bujar, asjes më kanë thonë hys, vese dini është hera parë, si nalet beta për gjys. Fal, Agim, pej zotë një stane, po të thamë pak letë e letë, ti misa erdhen në sofrën Shkodrane, po na deshim me na qitë në i bejtë. Me zënatë, unë jam kasap, kur s'kam kenë, unë që bandënqë, bejta është mu qitë në vend qitë e pritë, nuk është bejta me umësu përmëndsh. Bejta dolin nga nëzitimi dhe ecin fjallën basjallës, që i së duk Agimi bo me vesh kostumin e kësim sallës? Ske nevoj me në alivdu, pa në hapet kësi pasha, bo me vesh kostumin e sallës, s'duket nërësh, vesh si pasha. Nuk po du me vënu beten, për çka është vërtet, qo Agim hin me kimeten, që të rrish dimrit ma zet. Me thonë beta kama jam, i pa i shpet bilet, dorë për dorë, ban kujdes ti bjonde e bukur, se po flet me një malcor. Jam malcor. Ta që zbeten letë e letë, e o menova orë për orë. Për malësore kja është vetë, nërsa ti e mirë ditorë. Jena mlelë të panorama, haj me pim e grim salat, ti ke ardhë këtu i ftum, s'ke nevoj me nga cmu gratë. Për që kam të them në sy, të shpoksej si gaca në prush, shpesh për nuk fola si malësoret, duket vetja as kërkush. O një fjalë me ty e kam, kur e pes, i thes sasht malësore, ape me ketë me gjam, a me ketë pa gjam. Bravo. Sa mirë, ban Eduard Jubani, kur kënon kang edhe rusisht, ti po flet me Agim Doqin, non muslimane, bab me Jezu Krisht. Një gjoktu t'i gojnë sheqer, e shdo gjam me shku për smarit, ton jetën këken, general officer, kur ja keni hangër groshën ushtarit? Për me të thuj përgjigje, zëtë një jetë nuk pa më jenëzër, për të kalëzaj një të vërtet, e ke hangër ti sa ke mujtë zëbërë. Jo në ushtëri përsa, se zëbërë s'kam bëhiq. Bejta jote, shumë e bukur, e që të sëtë e kupë të në të hanën, një përshëndetje du me ba për aktorin të malën Drande. Jena mdallë të në tavolin, balë për balë nda me orkestër, Drande keke du pësu pak me qashaf ke ba palestër.
Dëshme zonë, dëshme shkrim, të në betet mjën ba buj, herë po një teme, që ata plok që shop kërkuj. Pa të gjëme zonja drone, një që fejt një këtë zotnin, vënd të kanë ba mjeshtre mave, se amëllëcinen e kanë lanë vetëm për ju. Asë një kashtë, edhe i lashtë, si danam rrinë mi bedena. Shumë e bukur ashtë kjo jashtë, por e ma bukur ashtë për brenda. Bejta thonë ashtë shumë e bukur, më uqitë në vend, e jam e qkru me, mirë ka thonë, Zuliha Miloti, qëtu e në atë mirë, po më rëndë rënume. Ta mandzojnë, ashtë i kashtë edhe i lashtë, ju një gjoni, ju tonë një gjoni edhe duroni. Unë po dalë i fije jashtë, në qëni fjallë ju kur të maroni. Beta jeme me jehonë, e këtë betë, e rahin mëjët lodrës. Dana është nëri i lagjës tonë, po është edhe nëri i tonë Shkodrës. Po ta thamë zef po pikëzër, se gjithmonë ki kënë djallë orit, sante për hatër të kanë vu regjizër, si kunoti i Gjemal Katunarit. Meritojnë ata me i livdu, për të shkruj e flasë pazër, dhe sot kena në një ata artista nuk me Shkodra pa homor. Emnin e kam agim mulla, kur që më su me full me hatër, atë vinë këtë zëf me të qiti këtë betë, jo, në gjakete këtë kemë orën të hatër. Ti mërë zëf, jemi esër i malë, si e ri, pa je i vjetër, unë kam vetëm një halë, deri kur dhe të delin s'ken me letër? Në s'ken dalën ditë për ditë, me qitë betë a mirë nuk di, falenderojmë shumë bejta zhit, gëzuar për shumë jetë vitin e ri. Atëherë një gëzuar për të bukrat sinjorina, se unë shohë shumë vajza e gratë bukra sonte, dhe si feministe që jam një gëzuar për gjitha ju, një falenderim për media partner Star Plus, një tjetër falenderim për Gjelal Halilin, Shoqatën artistike Jehona e Shkodrës, i cila për 20 vit organizon sofrën shkodrane. Dhe me që po flisnim për sinjorina, duhet të pranojmë se gratë e Shkodrës e dojnë shumë. Ke thoni jo? Laurian Eilin! Nuk i ko shkanë, dhe ti si Shkodranë, po thani bejtë. Mi mrama tanëve. Sa lezet, sala plotë, pas kanë ardhë nga çdo anë, sa me gëzim jam unë sot që po kënojnë sofrën shkoderane. Faleminderit. Nova mas kafazi të përgjova medalja shtë brena në sudzova qyqja veç përgjova Zemra rike take, se qudo qa u bana flake
Se që me zui i zi u marake Pa një zemra rike take Se që do qa u bana flake Se që me zui i zi u marake Zymila bashk Qile sa e bukur je Bravo Qile sa e bukur je Fushë malë në kodër O sa e bukur Kënd ka gjyla në shkodër O sa e bukur Kënd ka gjyla në shkodër Qile sa e bukur je Qile sa e bukur je Thank you.
Ju falenderoj shumë, falenderoj.